Sy Argjendi dhe Madi Tau. Këto dy personazhe janë kafshë egra nga Afrika Qendrore të filmuar në një dokumentar të natyrës afrikane i zhvilluar në vitin 2011 nga National Geographic. Një nga historitë më të trishta dhe inspiruese që përloti botën anemban. Luanët mund t'jenë në krye të zinxhirit ushqimor, por jeta nuk është as pak e lehtë për këta grabiqar të sofistikuar, sidomos për të nën të vetmuar që duhej të riste kylysht e saj. Ata konkurojnë ashpër me njëri tjetrin për territor. Ata duhet të jenë në gjendje të rrëzojnë kafsh 5 herë më të mëdha se madhësia e tyre. Duhet të shmangin tufat e jenave. Dhe sigurisht duhet të mbrojnë dhe të sigurojnë ushqim për të vegjlit e tyre, që janë praktikisht të pafuqishëm në vitin e parë të jetës së tyre dhe nuk kanë asnjë garanci për jetën. Qëndroni me ne deri në fund kësaj video për të mësuar këtë histori sa inspiruese aq edhe të dhimbshme, që do të ngeli gjatë në mendje tuaja. Përpara se të fillojmë, nëse je rinë në kanalin tonë, të urojmë mirëseardhjen dhe të mirëpresim krahapur. E së dyti, abononi në kanalin tonë duke klikuar butonin e kuq subscribe, me qëllim që të mos humbisni asnjë nga videot tona. Kjo është një histori e vërtet e udhëtimit të egër të luaneshës luftëtare të quajtur Madi Tau, ndërsa ajo lufton çdo ditë për të mbrojtur kulishët e saj kundër çdo të papriture, në mënyrë që të sigurojë jetesën. Ajo ka një familje të përbërë nga një mashku mbizotrues dhe tre kylysh. Një ditë, ata sulmohen nga një tufë tjetër që është e zakonshme në shoqërinë e luanëve. Bashorti i saj nuk ka zgjidhje tjetër përse të luftoj për të shpëtuar gruan dhe kylyshët e tij. Ato po e humbisnin luftën dhe luanesha u fshi pasi mori një plagë të thellë në shpatull. Ajo mori pak kohë për të qetësuar dhe u kthye përsëri për të kërkuar bashortin e saj. Luanesha thëriste pa pushim, por ai nuk u përgjigjej. Pas disa orësh kërkime, më në fund ajo e gjeti atë, të plagosur rënd dhe shumë të dobët. Ato e kishin humbur territorin e tyre tashmë. Dhe luanesha ka vetëm dy opsione: të dorëzohet tufës së re ose të largohet nga territori. Ajo zgjodhi opsionin e dytë, të largohet. Por Madi Tau ka një sekret. E sekreti janë tre kylyshët e saj. Ajo duhet i mbrojë nga gjithçka dhe është e gatshme të bëjë çdo gjë për t'i mbajtur gjallë. Por luanët që sapo pushtuan territorin e tyre, po i ndjekin nga era dhe ajo nuk mund të kthehet më mbrapa. Kjo tufë luanësh udhiqet nga syri argjend. Një luaneshë vicioze dhe pamëshirshme që vret dhe kylyshët për të zhdukur të gjithë pasardhësit e territoreve që pushton. Madi Tau është ajo që sulmoi Sy Argjendi në betejën e fundit dhe Sy Argjendi nuk do ta fal kur për këtë. Në anën tjetër të xhunglës, rufeja ndes një zjarr të madh. Luanesha ngec në mes të tyre, nga njëra nga kundërshtaret, dhe në anën tjetër është zjarri. Ajo ka tre kylysh dhe njëri prej tyre është shumë i dobët dhe i ngadalt. Her pas here Luanesha kthehet për të marrë kylyshin e dobët. Për të ecur përpara, ajo duhet të kaloj një lumë të rezikshëm të mbushur me krokodil. Madi Tau duhet të zgjedhë midis zjarrit dhe ujit për të shpëtuar veten dhe kylyshët e saj. Mbrojtja e tyre vetme është aratisen në ishullin Dubas. Për para një të ardhme të panjohur, ajo mbledh forcën e kalon lumin. Kylyshët e ndjekin nga pas, por kylyshi dobët ka fri nga uji. Ajo ndalon dhe e pret. Ai fillon duke kaluar nga dal lumin, në këtë moment krokodilat lëshohen në sulm. Tashmë e kuptoi që e kishte humbur atë. Nuk ka asgjë më të dhimbshme për një nën se sa humbja e fëmijës së saj. U shmendon që kafshët nuk kanë ndjenja. Që nga ajo ditë, ju do të shihni pamjen e një nëne të dështuar dhe të pikëlluar. Por ajo shkon përpara me dy kylyshët e tjerë drejt një të ardhme të pasigurt, në një vend që është i rrethuar nga uji, që quhet ishulli i largët i Dubas. Është rësisht një stredhe një bote çuditshme për Madi Taun dhe kylyshët e saj. Kaluan disa javë dhe ajo nuk pa asnjë luanë tjetër në territor, por nuk mbaron me kaq. Ajo duhet të sigurojë ushqim për kylyshët e saj. Për shkak të zjarrit në pyll, shumë kafshë të tjera gjithashtu filluan të largohen nga pylli dhe të vinë në Duba. Këto janë ndër kafshët më të forta në Afrikë. Briri i tyre i prekt është një armë e përsosur. Ato janë trupmëdhenje të fuqishëm dhe qëndrojnë gjithmonë në tufa. Tufa udhëhiqet nga demi më i fuqishëm, pesha e të cilit është rreth 1 ton. Megjithse bualli është kërcënimi i saj më i madh, ata janë gjithashtu shpresa e saj më e madhe për mbijetesë.
Ajo duhet të mbizatrojnë bita, në mënyrë që t'i ushqej klyshët e saj. Luanesha tentoi të kapte një viç të vogël në përpjekje për të ushqyer fëmijët e saj. Por buallinën lëshoi në sulm për të shpëtuar fëmijën e vet dhe arrin ta shpëtoi atë. Klyshët e Luaneshës mbeten përsëri të pangrënë. Ata duhet të presin edhe pa kohë. Maditau e di që në Duba e vetmja mënyrë për t'i ushqyer fëmijët e saj është duke vrarë një buall. Ajo u përpoq përsëri, por dështoi. Luanesha e di që gjuetia është më shumë një lloj mendjesh se sa pushteti dhe force. Tashmë ajo duhet planifikojë një strategji për t'i ushqyer. Ajo u përpoq ta ngatronte buallin në ujë dhe më në fund ja doli të vriste një. Pas disa javëve të uritur, Luanesha kishte siguruar ushqim për veten dhe fëmijët e saj. Por përpara se të mbaronte një vakt, tufa me jena u sulën drejt saj e ja rëmbyen ushqimin dhe klyshën ngelën përsëri të pangrënë. Ishte vetëm një lumë që i ndante Maditaun dhe Luaneshën me sy të argjend. Një natë, sy argjendi dhe tufa e saj Luanve u futën në Duba. Maditau kishte shkuar për gjueti dhe i kishte lënë të vegjlit e saj pra një tufe buallish. Ato ishin të sigur sepse Luani nuk i afrohet kur buallit kur qëndron në tufë. Kur Maditau u kthye të nesërmen, dy klyshët e saj ishin zhdukur. Ajo përpoq në mënyrë të dëshpëruar të ndiqte gjurmët e tyre, dhe për fatë mirë gjeti njërën prej tyre, këlyshin femër. Por lumturia e saj zgjati vetëm një moment. Këlyshi femër ishte gjallë, por buallicat i kishin thyer shtyllën kurrizore. Po këlyshja e gjorë mund të përdorte vetëm këmbët e saj të përparme, pasi këmbët e pasme ishin dëmtuar plotësisht. Nëna e kaloi ditën me foshnjën duke kujdesur për të, por në fund e kuptoi se këlyshi nuk mund të mbijetonte, kështu që mori vendimin më të vështirë të jetës. Ta linte fëmijën e saj. Kjo është skena më pikëlluese, gjëja më e trishtueshme. Maditau po ikte, e klyshi po zvarite në një përpjekje dëshpëruar për ta ndjekur atë. Por ajo nuk e ktheu më kokën, mbylli sytë dhe filloi të qaj dhe vari kokën. Nëse dikush mendon se kafshët nuk ndjejnë dhimbje ose pikëllim, duhet ta shikojnë këtë skenë. Luanesha e dinte se nuk ishte asgjë që mund të bënte për ndihmuar këlyshin e saj. As e lëpira, as dashuria, përkraje dhe shtytja, nuk mund të shpëtoj apo shëroj një Luan me shpinë të thyer. Ajo qau në eshti nga dhimbja duke ditur se duhet të linte fëmijën e saj pas. Maditau ishte një gjaktare vetmuar dhe tërbuar tani. Ajo vrapoi drejt tufës së buajve dhe sulmoi e plagosi udhëheqësin e tyre. Luanesha ishte një nën e plagosur tashmë. Humbi të gjithë klyshët e saj dhe për të asgjë nuk ishte më vlerë. Ajo shesi sy argjendin dhe tufën e saj, por këtë herë nuk ka frikë të luftoj me ta, pasi nuk ka më asgjë për të humbur. Dhe ata që nuk kanë asgjë për të humbur janë më të rrezikshmit. Pas një betaje të ashpër, sy argjendi pranoi humbjen. Dhe Maditau, sy pa trembur, u bë përsëri lider dhe tufa u largua nga territori. Ajo nisë të luftonte me tufat e buajve, por në këtë moment ndodhi diçka krejtësisht e paimagjinueshme. Ajo dëgjoi një zhurmë të një klyshi të fshehur. Ishte klyshi i saj mashkull, por mes saj dhe klyshit ishte tufa e buallicave. Papritmas, një tufë luanesh u shfaq, por këtë herë për të ndihmuar Maditaun ishte ajo, syri argjend. Ata luftuan dhe punuan shumë në grup për të rrëzuar buallin më të fuqishëm. Misia e këtyre dy luaneshave ndërtoi themelin e një krenarie të re. Tufa rivale u bashkua, sepse lufta për dinjitet është primare për të ruajtur gjën që ka më shumë rëndësi. Maditau nuk u dorëzua kur për të mbrojtur të ardhmen e gjakut të saj, klyshit të saj që do të ishte mbret i ardhshëm. Luanët afrikan, në veçanti, ka nevojë kritike për ndihmë. Në vetëm 50 vjet, popullsia ka rënë nga rreth 450.000 luan në 20.000. Shkatërimi i habitatit dhe konfliktet me komunitetet lokale janë të gjitha kërcënime të rëndësishme për një mbijetesë afatgjatë të luanëve në Afrikë. Nëse kjo video ka pëlqyer, na jepni një like dhe tregojeni miqve tuaj për ne. Këtu ka vend gjithmonë për një më shumë. Dëgjohemi në videon tjetër.